Unë vetë, ja vetë jam mjek. Do thoshte që mund dalë se i njofë ose shë. S'është puna për t'i njofër. Unë kam paguar 50 vjetë, 25 vjetë lek, bilis nga 3-4 herë, sepse shtetit nga ka marrë, edhe kur kam punuar në privat, për shumë, më kam marrë para sigurime shëndetësore nga privat. Ku janë lekët? Në këto kushte, profesor. Dhe problemi ku janë lekët? Ku janë lekët? Unë duat të shkoj për shumë të marrë një loj ilaçe me rimursim. Si marrë më do të me rimursim? Sepse medikamentin që marrë nuk janë atë librim. Duat të shtrojnë spital me shumë belara. Me shumë belara sepse është lënë në dorë të njerëzve të tjerë. Ai është prandaj quhet me fjalë mjek ose infermier. Ai është punonjës. Ai është punonjës aty. Me fjalë godinë e ka të shtetit. Materialet i ka të shtetit. Punën e ka të shtetit, rrogën e ka të shtetit. Tani pse do të marrë lek? E kupton këtë gjë? E marr rrogën e vogël. Do të arrisim, unë jam dakord që me mënyrën e rritjes graduale të rrogës, sepse ndoshta edhe nuk është e mundur, sepse flasim edhe ne utopi që ta bëjmë 3000 euro, por mund të rritet me bonuse rroga. Bonuse çfarë thot bonus? Për shembull, për performancën. Po, për performancën, po një mjek punon 8 orë, dakor? E thresin për konsult jashtë orarit. Do të ketë bonus për ta marrë. Bën roje, do marrë një bonus, do rritur të bonus. Do bëj një operacion jashtë orarit, do punoj jashtë orarit, do marrë bonus. Praktikisht nuk është. Pra, do të zgjidhë autonomia. Atë do të zgjidhë autonomia, po nuk e ka aty pa. E ka. Bonusin? Pjesën po, pjesën e shpërblimeve në bazë të performancës do jenë, sa do jenë bonuset, do jenë të barabarta me ato të privatit? A këtë do të përcaktoj, do konkuroj do të bonuset e spitalit shtetëror me bonuset e spitalit privat? Do tjetë atributi spitalit kë. Kundërshtimi im është vetëm të kjo, me fjallë, që po bo kjo autonomi, ato spitalit publike do të transformojë në kripto private. Në kripto spitalit private dhe unë ja kam frikën asaj, sepse ajo në gjarje që pëndodhë thani që janë publike, do ndodhi po në të njëjtën mënyrë edhe kur bën autonome, po vetëm se do shtohet pagesa, do shtohet varfëria e pacientit që të shkojë aty. Atë do të kemi dy panorama, do të kemi dy spitale, ca spitale që nuk arrin të ofrojnë shërbim të mirë shëndetësor që do të jenë shtetërore, pra parimisht ato që nuk përmbushin kriterin e performancës dhe këto që do të jenë të mira, por që do të na kërkojnë para po thoni. Se do të paguajnë po. Pse do të paguaj para kur ai paguan siguracionin shëndetësor? Ah, kjo pyetje o profesor që kemi 30 vjet që e bëjmë, pse duhet të paguajmë para? Pra, nëse nuk rregullohet kjo punë, do ta marrin në dorë siguracionin shëndetësor dhe jo ministri. Ministri do ndjeki politikën.